Të ndëruar shikues, jemi rikthyer këtu në studio, kemi intervistën tonë për sot. Kam të ftuar kryetaren e KÇZ-së Valdete Daka. Ka qenë për mandatin e kaluar, ka pasur KÇZ një sfidë të madhe vitin e kaluar posaçërisht, kur vendi është përballur me zgjedhje të parakoshme. Këto ditë ka marrë edhe një mandat të ri, një mandat 7 vjeçar, ku do të jetë në krye të institucionit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Mirë se vini, zonja Daka, në Fakt Plus. Mirë se u gjej. Pra, edhe një mandat për ju, edhe 7 vite në krye të këtij institucioni që kërkon të ketë kredibilitet, kërkon të ketë zgjedhje të lira, demokratike. Si do të jetë edhe ky mandat tjetër për juve? Po, unë shpresoj që edhe ky mandat do të jetë njësoj sikur mandati i parë, se KÇZ-ja në ndërheqjen time do t'i ketë përsëri ato suksese të cilat i kemi pas. Unë edhe njëherë e kam theksuar se KÇZ-ja ka pas jashtëzakonisht shumë sfida gjatë këtyre viteve saj më kryetare, mirë po ka pas edhe dështime, të themi ndonjëherë, po ka pas më shumë suksese në organizimin e zgjedhjeve. Mos të harrojmë zgjedhjet e fundit kanë qenë ndoshta zgjedhjet më të mira që janë organizuar ndonjëherë. Nëse flasim për dështimet dhe sukseset e KÇZ-s, cilat mund të jenë ato dështimet që ky institucion ka pasur në këto vite? Po ndoshta jo dështimi KÇZ-s konkretisht, mirë po me qenë se KÇZ-ja i organizon zgjedhjet një pjesë e barës i bie edhe KÇZ-s për mbarvajtjen dhe për suksesin e zgjedhjeve. Pra, zgjedhjet e 2010-shit kanë qenë zgjedhje famkeqe në Republikën e Kosovës dhe pas atyre zgjedhjeve shumë qka është ndryshu dhe shumë qka edhe në KÇZ është shiqu ndryshe nga një kënd tjetër. Pra, ka qenë një prej sfidave më të mëdha që i ka pas KÇZ-ja. Ndërka që pastaj zgjedhjet e viteve të më vonshme kanë qenë, mund të themi, lirish storje e suksesit. Në ndërko, pas shumë zgjedhjeve që patëm në vitin e kaluar, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është dorësua dhe me vendin e parë në çmimin ndërkombëtar zgjedhor në kategorinë menaxhimi i zgjedhjeve. Për Kosovën do të thotë një lajm i mirë që ndoshta mund të siguroj edhe të gjithë qytetarët që vota atyre shkon drejt për së drejti në ato kërkesat që ka. Por çfarë do të thotë për KÇZ-n dhe për institucionet tona një vend i parë në menaxhim të zgjedhjeve? Po, për mu, personalisht, e shpresoj edhe për antartë dhe për gjithë stafin e KÇZ-s, ka qenë një satisfakcion moral për gjithë ato që ka kemi kalu gjatë kjore viteve. Mos të harojmë ne që nga viti 2009, si KÇZ, organizojmë vetë zgjedhjet për herë të parë, pra pas shpalljes së pavarësisë në vitin 2008 dhe natyrisht që ka pas shumë probleme, ka qenë vështirë që si një institucion i ri, në një shtetë të ri, në një demokraci të brisht, të organizohen zgjedhje dhe atë jo vetëm një palë zgjedhje, po zgjedhje të parakoshme, të gjitha zgjedhjet parlamentare kanë qenë parakoshme, ndërka që zgjedhjet lokale kanë qenë të rregullta. Pra është sfidë edhe për shtete shumë të avancuara me demokraci shumë të vjetra që të organizohen zgjedhje për 30 ditë. Ne, si KÇZ, kemi arritë dhe ky çmim ka qenë një shpërblim për të gjithë ato ditë pa pushim, për ato net pa gjumë që i kemi kalu dhe për gjithë ato sfidat, punën që i kemi ba, ka qenë thjesht një kënaqësi që të mirët një çmim i tillë. Zonja Daka, me që ju tashme do të udhëheqni me institucionin KÇZ-s edhe për një mandat tjetër, çfarë i nevojitet të KÇZ-s, duke u bazuar tek pozitat që keni pasur më herët dhe ato që vazhdoni ta mbani akoma dhe njohurinë që keni me mbarvajtjen e zgjedhjeve? Po, ne tash si KÇZ në vitet jo zgjedhore, kur nuk kemi pra zgjedhje, ne miremi me vetë vetën, me institucioni punon në ngritjen e kapaciteteve profesionale të stafit, në trajnimin e stafit, dhe sidomos miremi me zbatimin e rekomandimeve që kanë arë nga vëzhguesit vendor dhe ndërkombëtar. Ka një sër rekomandimesh të cilat ne me siguri që do të mundohemi të implementojmë, e gjitha kjo vetëm që të perfekcionohet procesi zgjedhor. Nëse flasim për rekomandime, cilat mund t'jenë ato nga më kryesore që ndoshta edhe si synim KÇZ-ja i ka që të fillojë nga pikat më të rëndësishme?
Por një prej vërejtjeve më të mëdha gjithmonë është lista votuese, edhe pse KQZ-ja në fakt nuk është ajo që e mirëmban listën votuese dhe nuk e krijon, megjithatë ne do të mundohemi që së bashku me Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe me Agjencionin për Regjistrim Civil të pastrojmë listën votuese dhe të gjejmë mënyra që këto lista mos kenë as vërejtje sa i kemi pas. Pastaj kemi rekomendime tjera që kanë të bëjnë me votimin jashtë Kosovës, me votat me kosht, me numërimin e votave në fletë votimeve në vend votime. Ka disa rekomendime dhe ne do të mundohemi që ato rekomendime edhe t'i zbatojmë. Vendit i nevojitet një reformë zgjedhore, keni thënë ju personalisht, të kanë thënë edhe krerë të shtetit, cilat janë ato reforma që i nevojitet në Kosovës? Por reforma zgjedhore ka fillu fatkeqësisht që në vitin 2011 dhe asnjëherë nuk është përfundu. Dhe jo vetëm unë, po edhe shumë institucione ndërkombëtare të cilat kanë vëzhguar zgjedhjet, vëzhguesit vendor, krerët e institucioneve vazhdimisht kanë përsëritur se nevojitet reformë zgjedhore, mirë po si duket të gjithë hezitojnë që ta ndërmarrin atë hapin e parë dhe ta fillojmë përfundimisht këtë reformë dhe ta përfundojmë, sepse vetëm ta fillosh dhe mos ta përfundosh nuk do të thonë asgjë. Po ato pika që i thash më herët, pra lista votuese, votat jashtë Kosovës, votat me kosht, shumë çështje teknike, na nevojiten edhe ligji për KQZ-n, ka disa pakjartësi rreth mandateve, rreth autorizimeve që i ka KQZ-ja, çështje të cilat janë të kanë betur, ashtu të them, si diskutabile, dhe natyrisht që një ligjë për KQZ-n, një ligjë për partit politike, pra ka shumë çështje të cilat duhen të regulohen, dhe si duket vazhdimisht nuk kemi kohë që ti përfundojmë të gjitha këto. Po ndoshta, në qovë se këtë herë e kemi këtë periudën jo zgjedhore më të gjatë, dhe nuk kemi zgjedhje të parakoshme, do të kemi mundësi edhe që ta përfundojmë reformën zgjedhore. Ta fillojmë dhe ta përfundojmë. Një reformë zgjedhore pritet besoj edhe nga spektri politik që të ketë një nisme, një fillim dhe një mbarim ndoshta për reformën zgjedhore, por pse po mungon nisma për reformën zgjedhore në vend? Po nuk e di, kjo është më tepër çështje politike, mungon si duket vullneti politik për ta filluar reformën zgjedhore. Nuk e di, është çështje që nuk mundem me dhonën përgjegje, ndoshta kishte qenë më mirë me i pyetë krerët e subjekteve politike, ata të cilët, për të cilët edhe bëhet ajo reformë zgjedhore. Sinjosa e zgjedhjeve dhe proceseve zgjedhore për të qenë vendi sa më mirë, ndoshta edhe sa më kredibil në aspektin e zgjedhjeve, çfarë do të nevojitet shtesë i gjithë procesit të zgjedhjeve? Po sa më i thjeshtë që është procesi zgjedhor, aq më kredibil është, sepse çdo proces që është i komplikuar ka bartë me vete edhe sfida. Thjeshtimi i procesit zgjedhor, thjeshtimi i numërimit, sa më thjeshtë që i bëjmë zgjedhjet, aq më mirë besoj do të kalojmë. Çështje teknike të cilat ne... Aktualisht, barvajtja zgjedhjeve ose zgjedhjet si mbahen janë më të komplikuara me që kërkohet më shumë thjeshtësim nga për zgjedhjet e ardhshme? Po, ka çështje të them thjesht teknike të cilat nuk kanë të bëjnë as me subjekte politike, as me vullnet politik, çështje të cilat shumë thjesht kishin me u rregullu edhe pa ndonjë reformë të madhe zgjedhore apo rëndësore. Me shumë pak amandamente ne i kishim përmirësuar shumë çështje tek lista votuese, tek votimi jashtë Kosovës, i cili është një proces shumë i komplikuar, i gjatë dhe i kushtueshëm për votuesit jashtë Kosovës. Votimi me kusht i cili unë konsideroj tashmë nuk nevojitet, ka qenë është ai i nevojshëm për një moment kur kemi pas pavarësinë e mbikëqyrur dhe në momentin kur tash nuk kemi frigë dhe nuk ka probleme, të them edhe me votuesit mbrenda në Kosovë. Kosova është shtet i vogël, votuesit nuk kanë nevojë të votojnë me kusht, sepse ka qenë një burrim i keqpërdorimeve dhe i mundësisë e cila është keqpërdorë.
Pra ka çështje të cilat munden me u rregullu me pak përmirësime. Një çështje e mbetur dhe shumë e diskutuar ka qenë edhe balotazhi i zgjedhjeve. Nga shumë kush është përmendur që vendi ose zgjedhjet nuk kanë të nevojshme që të ketë një balotazh, me që e ngarkon më shumë edhe sistemin zgjedhor, po ashtu edhe ka më shumë punë edhe për KÇZ-n. Sipas jush, balotazhi duhet të jetë për partitë politike apo nuk duhet të ketë balotazh? Po, unë edhe atëherë kom thënë që balotazhi nuk është i nevojshëm, sepse krijon mundësi të themi pazareve politike, pastaj edhe nuk më duket se është vullneti i votuesve, po është vullneti i partive politike atëherë që e zgjedh kryetarin e komunës. Megjithatë, prapë edhe për këtë do të vendosin subjektet politike, pra janë ato të cilat vendosin se a do të kemi apo jo balotazh dhe atë gjatë reformës zgjedhore, po kishte me qenë më thjesht, më pak i kishte kushtu Kosovës zgjedhja kryetarve të komunave dhe më shpejt i kishin pas rezultatet përfundimtare. I kujtojmë vitin e kalum, kur kanë zgjatë ato balotazhet, kanë zgjatë rivotimet, rinumërimet, gjitha... Shumë ankesa nga partit. Shumë ankesa, shumë zgjatje, shumë para janë hargju. Mendoj që mundemi, edhe ato kishin mujtë me u rregullu. Dunja Daka, nëse flasim për KÇZ-n, tashmë ju keni marrë dhe një mandat tjetër për të udhëhequr me KÇZ-n, por ka antarë të KÇZ-t cilët ende nuk janë të ndryshuar, janë që nga zgjedhjet e më parshme. Kur do të ndryshohet kjo dhe si po funksionon KÇZ-t me antarë që janë të vjetër në një farë forme? Po në fakt KÇZ-ja këto ditë është themi në pushim të dhonshëm, nuk jemi duke mbajtë mbledhje, për deri sa nuk tri konfirmohen mandatet dhe deri sa nuk i kemi antartë e ri. Kjo më varet komplet nga zyra e presidentit, zyra ligjore, e cila e udhëheq këtë procedurë dhe e cila komunikon me subjektet politike dhe presim që shumë shpejt do të kemi edhe përbërin e rejtë KÇZ-s. Ka pasur kërkesa ose lëshim të emrave nga partitë politike apo diçka, apo çdo gjë mbetet vetëm presidentit për emrimin e tyre? KÇZ-ja nuk ka asnjë rol në këtë drejtim. Ne presim emrimet nga presidenti i shtetit dhe ne nuk mundemi as me ndërhy, as nuk kemi kurfar autorizimesh pra në drejtim. KÇZ-ja pos antarëve të rinë, tashmë ju përmendet edhe më parë që një legjë për KÇZ-n, në disa përmirësime për të institucion do të ishin shumë të mirësardhura. Qka konkretisht do t'i nevojit e shimë KÇZ-s? Po, roli... Nëse nuk janë ato që farë ju përmendet edhe më parë. Jo, kjo është komplet për KÇZ-n. KÇZ-ja përshkruhet me një kapitull shumë të vogël me disa nene në ligjin aktual mbi zgjedhjet e përgjithshme. Dhe ka shumë çështje që mbetin të hapura, ka shumë çështje të cilat kishin mujt me u rregullu me një ligj të veçantë për KÇZ-n, për antarët e KÇZ-s, për funksionimin, për mënyrën se si votohet, për kompetencat e KÇZ-s. Gjitha këto kishin mujt me u rregullu me një ligj. Natyrisht që kishte me aleksu shumë punën KÇZ-s, sepse ka pas gjatë këtyre viteve më dyshje ndo njëherë se si interpretohen ato dispozita ligjore, dhe kjo na kishte aleksu punën dhe nuk i kishte lënë mundësi KÇZ-s që të bëj interpretime të ndryshme varsisht nga nevoja. Ligji i cili përcakton çështjet është shumë më i thjeshtë edhe të zbatohet. Nëse flasim për zgjedhjet e vitit 2017, janë, nëse nuk gabojmë, 1671 komisionerë të cilët ende nuk janë paguar, gjë që duhet të kryej këtë pagesë KÇZ, pse është vënuar me pagesat e komisionerëve? Po KÇZ-ja vitin e kaluar i ka pas dy parë zgjedhje në kontinuitet, pra nuk kemi pas pushim. 8 mujë kemi qenë praktikisht në zgjedhje dhe kemi pagu 50.000 komisionerë. Fatkeqësisht, ky numër ka mbetë, sepse
zgjedhjet e fundit apo raundi i fundit i zgjedhjeve ka qenë diku në fund të dhjetorit, mëse nëse zgabohem, ka qenë jo vetëm balotazhi, po edhe rivotimi për komunën e Istogut, pra është viti fiskal është mbyllë dhe të gjitha ato që mbesin në fund të vitit kanë mbetë pa u pagu. Pra të gjitha ata komisioner që kanë mbetë në fund kanë mbetë pa u pagu, ka pas edhe komisioner të cilët gabimisht i kanë quajtur shënimet bankare, sepse ne vetëm nëpërmjet gjirollogarisë i paguim komisionerët. Ka pas gabime, ka pas njerëz që kanë dërguar emra të tjetër kujt në vend të emrit tij, pra ka pas gabime edhe teknike, dhe natyrisht që ne shpresojmë që ose me rishikim të buxhetit, sepse tashmë nuk ka mjete të paguhen, sepse ato mjetet që kanë qenë të dedikuara për komisioner tashmë janë kthyer në Ministri të Financave në fund të vitit të kaluar. Ne kemi bënë një shkresë financave dhe shpresoj që ose me rishikim të bugjetit dhe të në lejohën këto mjete, sepse realisht ne tash edhe nuk kemi mjete që t'i paguim. Sepse tash ato që kanë qenë të dedikuara janë këthy me mbylljen e vitit fiskal, i cili përfundon diku me 24 dhjetor nëse zgabohëm, dhe të gjitha pagesat që mbesim pas 24 dhjetorit nuk mund të procedohen. Dhe kur mund pritet? Pritet që me rishikim të bugjetit tash të në lejohët një bugjet i cili është dikon rreth 140.000 euro për pagesën e këtyre komisionerve që kanë mbetë pa u pagu. Po, ankesat nga ana e komisionerve vazhdojnë besoj drejt institucionit? Po, mund vjen shumë keq, mirë po, një pjesë të fajit e bartin edhe vetë komisioner tash të cilët kanë qu shënime të gabushme, të cilët i kanë dhënat e tyre gabimisht dhe gjirollogarit gabim. Një pjesë është edhe faji jonë edhe faji i ministrisë, gjithë kemi nga pak faj, po me gjithë atë shpresoj që atyne do t'ju kompenzohen edhe këto pagesa. Si qëndron KÇZ me bugjetin e saj? Po, jashtë zgjedhjeve, KÇZ ka një bugjet normal, si kur të gjitha institucionit, për funksionim normal, pra nuk kemi ndë një bugjet më të madhë se të tjerët, ndërkaqë kur kemi zgjedhje, ne kërkojmë bugjetin ekstra për zgjedhje, pra kur kemi vit zgjedhor, kur nuk kemi vit zgjedhor, atëre duhet kërkojmë nga bugjeti i shtetit, nga qeveria që të në dakordohet një bugjet për zgjedhje. Nga përvojat e zgjedhjeve, viteve zgjedhore dhe jo zgjedhore, ka qenë e kënaqur KÇZ me financimin që i kam bërë për bugjetin? Po, sa i përket zgjedhjeve, ne gjithmonë kemi pas bugjetin aq sa na është nevojit. Flitet shumë shpesh në skenën politike që duhet ketë zgjedhje, kërkojnë partit politike zgjedhje. KÇZ gjithmonë ka thënë që është gati, por sa dhe të nxjerrë të punë, sa dhe të kishtë ngarkes në këtë institucion, që sërish në këtë vetë të ketë zgjedhje. Po zgjedhjet e parakoshme janë gjithmonë sfiduese. Mirë po ne nuk jemi institucioni cili vendosë sa dhe të ketë zgjedhje apo jo. Ne jemi, themi, servis i cili i krynë punën e cila i kërkot dhe për çka edhe është kriju. Pra, KÇZ-ja ekziston vetëm për të organizu zgjedhje. Është kompetence jo në kushtetuse dhe ne kemi ato obligim kushtetuse që ti organizojmë zgjedhje ca herë që ato kërkohen nga ne. Pra, na nuk mund vendosim dhe natyrisht që është shumë më lehtë dhe më mirë të organizohen zgjedhjet kur janë të parapame me kushtetut, ndërka që në qovë se ato shpallën, ne jemi aty që t'i organizojmë. Kthehemi prapë, jemi përdojtë si minutat fundit, por një çështje tjetër që ka qenë shumë e përmendur në zgjedhjet e kaluara, gjatë vitit e kaluar, kanë qenë shumë fletë votime të pavlefshme, shumë problematikat të cilat kam bërë që këtë vetë edhe përdalim për viteve të kaluara të ketë të votime të pavlefshme shumë se herave të kaluara. A ka pasur një analizë pse ka ndodhur këto fletë votime të pavlefshme? Po, është vërtet që ka pas fletë votime, po nuk është se ka pas fletë votime diçka jashtëzakonisht më shumë se herave tjera,
Dhe ky trend i fletëvëtimeve të pavlefshme është kështu edhe në region dhe tek ne. Natyrisht që nuk është mirë, po ne ende nuk kemi arritur që ta bëjmë një analizë të mirëfillt pse ka ardhur deri te këto fletëvëtime të pavlefshme. Shumë shpejt, thash gjatë këtyre muajve pasi që kemi përfunduar zgjedhjet, ne do të fillojmë që t'i bëjmë analizat edhe përqindjet e votuesve, moshën, gjininë, fletëvëtimet e pavlefshme. Pra bëjmë analiza për veten, po edhe për përmirësimin dhe avancimin e procesit zgjedhor. Zonja Doka, faleminderit që ishit në Fakt Plus. Faleminderit, ishte kënaqësi. Të ndruar shikues, biseduam për gjatë tyre minutave me kryetaren e KQS-së Valdete Doka, do të kemi një blok të shkurtër marketingu për të rikthyer në pjesën tjetër të Fakt Plus. Faleminderit shumë.